Të gjitha akuzat e ngritura pas publikimit të përgjimeve të antimafjes italiane për përfshirit të dragetes në pastrim të parave në sektorin e ndërtimit, Kryeministri Edi Rama i odhi posht. Në reagimin e ti të pare, i ledzoj konkluzionin e përgururis italiane që për kreun e qeveris është prova se mafja italiane nuk ka asnjë lidhje me Shqipërin. Citoj prokurorin italiane, pas më shumë se një viti u thimesh në Tiran dhe bisedimesh me njëri tjetrin për investime që do të bëjë në Shqipëri, ato dështuan totalisht. Dhe i vetëmi investim i bërë është një dyqan i vogël për shqitje në robove të punës, për të cilin ka pasur konflikte mes ortakve. Në vitin 2018, investimi në Shqipëri, si pas bilancet publikuar në QKB, ka shqitur madra për 5 milion lek të reja dhe ka humbur në fundat i ati viti rrëth 400.000 lek të reja. Nërsa në vitin 2019, siguroi 4 milion lek të ardura dhe 1.8 milion lek humbje. Nuk ka asë një fakt, nuk ka asë një lidhje, nuk ka asë një provë, nuk ka asë gjë. Nga përfshirje për jeshtuje dhe zyrtarët e lartë të cilët përmëndën në përgjimet antimafis italiane, si presidenti Ilir Meta dhe këshëltari ti Ilir Kula. Nëse Ilir Meta përmëndet aty, me emër dhe me mbi emër. Nëse këshilltari i ti, tij që njihet edhe dhe si si tregtar lajmësh të rreme në Itali, un kam të njëtin të njëjtin qendrim edhe për ata. E po pastaj nga ky hetim rezulton që një deputet dihet botrish që është mik i Lulzim Bashës dhe i Partisë Demokratike. Po pastaj duhet të them që Lulzim Basha priste këtë deputetin që e çoni mafiozët dhe i jep të fjallën që do të njëmonë dhe mafiozët, nuk e them do të kur, sepse e dua Shqiprin më shumë se ju. E edhe kur flasë për kundër e mi, që qëfar po që ta i takon qëzarit, shkojt e qëzarit, po qëta i takon zotit, tjede zotit, dhe zotit është Shqipria. Përgjime dhe përdorimin e tyre nga opozita për Edi Ramon vërtetojnë kandëndisin e Partisë demokratike në luftën për pushtet e gashme për të shkelur me këmbë vëndin e saj. Një prov spektakolare e katandis opozitës prirjen për tja bërë nënën këti vëndi e kanë prioritet. Me kërkesën për spak që të bëjtë dëtyrën që i takon krej Ministre Edi Rama foli edhe për sigurimi në kotë vaksinave. A i sjaroj si se është në bisedime të vazhdueshme me Pfizer për tjo përmbajtur kontratës. Si a fati ri për ardhin e mbi 10.000 dozave pas i pari u shtyrë për shkak të kompanisë, është fillimi i shkurtit. Ne jemi në kontakt jo një herë, po nuk e exageroj 7 herë në ditë për të bërë të mundur që ata të respektojnë kontratën me ne dhe që të nësjeli në partinë e partë të dozave. Dhe unë besoj që në 10 ditë dhe dujave të arashme do kemi stabilitet dhe do kemi qartësi dhe jemi shumë për para me negociatat me AstraZeneca. Shpresoj që në ditën vijim të mund t'jap në një lajmë të mirë për këtë.